ndjeshme në kryesi, por dhe në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike, por dhe aksionin opozitar në TRS-i, vimësinë e tij do ta diskutojmë në këto momente me zotin Luciano Boçi në një lidhje të drejtë për drejtë Skype, nën kryetari i Partisë Demokratike. Zoti Boçi, faleminderit, përshëndetje. Faleminderit dhe përshëndetje. Do ta nisim me ato se çfarë ka ndodhur dje në kryesi, por dhe në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike dhe në fakt dje u krye edhe akti fundit formal i bashkimit të partisë demokratike, me ato që le të themi vendimet që morën fillimisht në kryesi dhe më pas në Këshillin Kombëtar, aty u votuar për të ndryshuar statutin që do t'i hapte rrugë më pas emërimit të Gazmend Bardhi dhe të zotit Gjek Markaj për të qenë nënkryetar të Partisë Demokratike dhe po ashtu edhe nënkryetarët, por dhe kryetarët demokratë të komisioneve parlamentare do t'jenë antar të kryesisë re të Partisë Demokratike. Por mediat gazetarët kanë raportuar zoti Boçi edhe pse mbledhja e kryesisë ishte me dyert të mbyllura që ka patur debate nga ta antar të cilët ndoshta nuk janë pajtuar me këtë mënyrë të emërimit të zotit Bardhi dhe Gjek Markaj si nënkryetar të ri të Partisë Demokratike. Pyetja është e drejtë për drejtë, a u shmang dje institucioni i votës, sikurse përcaktohet në statutin e Partisë Demokratike që ata duhet të zgjidheshin me votim të fshehtë dhe jo me ngritjen e dorës, zoti Boçi? Spari nuk ka pasur debate, ka pasur diskutime. Dhe së dyti, këto diskutime nuk kanë qenë të orientuara ndaj emrave, caktuar. Në këtë rast duke specifikuar zotin Bardhi dhe zotin Gjek Markaj, por kanë qenë diskutime që lidheshin me propozimin e ardhur nga kryetari i partisë, propozim që duhet që kryesia t'ia përcillte pikërisht Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike që do e votonte këtë ndryshim statutor, i cili është paraqitur në formën e dispozitës kalimtare. Dhe të gjitha diskutimet kanë qenë në frymën e kërkesës për bashkim dhe gjetjes modalitetit më të përputhshëm me statutin në përgjithësi, me frymën e bashkimit në përgjithësi, me kërkesën e demokratëve dhe me domosdoshmërinë e bashkimit në një kohë të pazakont për zhvillimet politike brënda opozitës për shkak të luftës konsekuente që majoranca i bën opozitës në të gjitha nivellet dhe në goditjet që ajo i ka dhënë në mënyrë të herpasershme, antiligjore dhe antikushetuese gjithmonë. Dhe pra, gjithçka ka ndodhur si domosdoshmëri e bashkimit, le të themi ka rrjedhur sepse është i nevojshëm bashkimi i Partisë Demokratike, po a pati një garë? Pra, emërimi zotit Bardhi dhe Gjek Markaj, au le të themi paraprin nga një garë, ju për shkakun zoti Boçi jeni zgjedhur nën kryetari i Partisë Demokratike në sajtë një gare. Po, unë zgjodha dhe madje shumë mirë që e dhatë rastin tim për të argumentuar dhe rastin tjetër. Unë zgjodha vërtet në përmjet një gare bashkë me zotin Bilbashi dhe për shkak të qenurit tim nën kryetar partie, duhet isha dhe kryetari grupit parlamentar. Një nga ne të dy në rastin konkret u zgjodha unë dhe unë ndërpreva marrëdhënien time si kryetari grupit parlamentar në momentin që dhash dorëheqjen si deputet për shkak të kandidimit tim. Për mënyrën se si erdhën ngjarjet në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, ju e dini atë bashkim që ndodhi, kryetari grupi ishte i zgjedhur nga vetë deputetët, vetë zoti Bardhi. Dhe qenia e zotit Bardhi si kryetari grupit parlamentar binte ndesh me statutin e Partisë Demokratike dhe këto rregullime ishin për të rregulluar këtë lloj konfliktualiteti dhe nuk kishte të bënte me një proces zgjedhor brenda vetë Partisë Demokratike, pasi tashmë zoti Bardhi, por dhe zoti Gjek Markaj kanë një funksion parlamentar i cili në fakt buron, duhet buroj, ose buronte dikur për shkak qenurit tyre në pozicione specifike politike, sepse edhe zoti Gjek Markaj ka mbajtur në një kohë të caktuar, momentin që është përcaktuar si nënkryetari i parlamentit, pozicionin e nënkryetarit të Partisë Demokratike dikurshme, e kam fjalën, jo të rithemeluar dhe jo në situatën e tanishme të formatimit të grupit të parlamentar. Dhe kjo ishte një domosdoshmëri edhe statutore për ta rregulluar
me qëllim që aktiviteti parlamentar të jetë i përputhshëm me aktivitetin politik të të zgjedhurve. Se tillë është situata, sikurse dhe për anëtarët e kryesisë vlen e njëjta gjë. Në të gjithë traditën e partive politike, por edhe të partisë demokratike, kryetarët e komisioneve parlamentare, nën kryetarët e komisioneve parlamentare, domosdoshmërisht duhet të jenë pjesë e kryesisë të kooptuar, ex officio, themi ne, sepse pikërisht janë vendimet e partisë ato që janë detyrueshme për zbatim nga të gjithë deputetët, por kryesisht nga drejtuesit e komisioneve dhe nën kryetarët e komisioneve. Pra, konfroni zoti Boçi, që dje u miratuan disa ndryshime statutore dhe nuk ka asnjë gjë, pra emërimi tyre nuk ka ardhur, nuk është shkelur statuti? Jo, nuk është shkelur statuti, sepse thash është kërkuar përputhje me statutin. Dhe kjo kërkes buron nga vetë statuti. Statuti parashikon që nën kryetari partisë të jetë njëkohësisht një nga nën kryetarët dhe kryetari grupit parlamentar. Por kjo nuk e përjashton votimin, apo jo? Nuk përjashton, po zoti Bardhi është votuar nga deputetët si kryetari grupit parlamentar dhe kjo detyron që... Jo, flas tashmë si nën kryetar, pra është kryetar i grupit parlamentar dhe si pas statutit takon dhe postin nën kryetarit, por gjithsesi a duhet i nështrojë një votimi? Është Ana Sjeltas, nën kryetarit i takon në posti i kryetarit parlamentar, tash për shkak zhvillimeve atipike në Partinë Demokratike, ne jemi me këmtok, apo jo, jemi këtu dhe i kemi ndjekur këto zhvillime, zoti Bardhi është konfirmuar si kryetari i grupit parlamentar për të ruajtur dhe atë bashkimin e grupit dhe një lloj vazhdimësie të politikës brenda Partisë Demokratike. Dhe nuk jemi në një situatë klasike të zakonshme zgjedhore të Partisë Demokratike dhe jemi në një largësi paksa tafërt edhe me kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike, sepse për ndryshe do kishim një kuvend tjetër dhe kuvendet s'mund të mlidhen me kaq frekuencë të shpeshtë. Dhe është kërkuar që të gjendet një pajtim që partia politike të përshtatet me zhvillimet e reja, të dalë nga ngërçet, themi nga kostumet e ngushta që i vendos edhe statuti, dhe të jetë në respekt të statutit, por edhe duke respektuar të gjithë këtë proces bashkimi dhe proceset politike që kanë ndodhur, jo thjesht për shkakun e betejave të brendshme të Partisë Demokratike, por për shkakun më shumë të asaj që i ka ofruar majoranca si luftë të Partisë Demokratike. Dhe unë besoj që nuk duhet ketë debat këtu, pse u gjet një modus ligjor, në fund fundit nuk ka rënë institucioni i votës, sepse me vot vendosi kryesia t'ia përcjellë Këshillit Kombëtar. Dhe me vot Këshilli Kombëtar. Mirë, zoti Boçi, tha pra që është një si... Të bëjnë në statutin e Partisë Demokratike dhe këto ndryshime nuk janë të gjithë koshme, sepse thash dispozita është kalimtare. Po, dhe këto janë edhe në emër të situatës emergjente të Partisë Demokratike, një situatë atipike që Partia Demokratike tjetë e bashkuar, për të qënë kësu bashkë përballë, ja ta përfundoj pak, sepse kësha edhe një pyetje, për të qënë kësu e bashkuar më e fort përballë pushtetit. Me gjitha të, a mund të krijoj kjo deri diku hatërmbetje, pak kënajsi, tek një grup tjetër i kryesis, apo i këshillit kombëtar, apo i deputetve të Partisë Demokratike, për shumë tek ju, apo dhe kolegët tuaj, zoti Boçi, që keni qenë në mënyrë konstante mbështetës, le themi, të zotit Berisha, në për protesta, ndërsa grupi tjetër nuk ka qenë, tashmë është bashkuar së fundmi dhe ky katapultim i menjëhershëm i tyre në këto poste të larta drejtuese le të themi të Partisë Demokratike. Ju mund thoni që kështu e përcakton statuti, dakord, por gjithsesi, a mund të krijojë kjo hatërmbetje deri diku brenda në ndërgjegjen e demokratëve, ata të cilët kanë qenë mbështetës që në ditën e parë të rithemelimit dhe të foltores? Po, unë edhe tjerët dhe ata demokratët e thjesht që kemi qenë mbështetje të foltorës, nuk kemi pas qëllim të unifikohemi për rreth një grupi caktuar që të nxjerrim armët dhe të luftojmë me grupin tjetër po brenda Partisë Demokratike. Synimi im në ynë kryesor i grupimit të rithemelimit ka qenë shpëtimi i Partisë Demokratike në situatën politike që ndodhesh dhe përgjatë ekzistencës së këtij rithemelimi
realizimi i procesit të bashkimit para se të dalim tek lufta e grupeve. Madje po thuaj se në gjithë daljet e mia dhe në situata ku bashkimi dukesh i largët, unë gjithmonë kam artikuluar fjalën bashkim dhe nuk kam veçuar fare as emra caktuar apo emra të caktuara të kolegëve të mi deputet. Vetëm në rastet kur personat caktuar kanë treguar vetëm në veprimet e tyre që kanë bashkëpunuar me qeverinë dhe ata automatikisht janë të vetë përjashtuar, jo se kjo është dëshira ime apo e demokratëve, por është veprimi i tyre dhe arsyeja e tyre politike që e kanë bërë një gjë të tillë. Pra nuk jemi në momentin që qëllimi ynë ishte qëllim që të bëshim diferencën ndaj tjerëve, qëllimi ynë ishte që të bashkonim Partinë Demokratike, sepse vetëm ky bashkim i shërben dhe ati emocioni ndoshta sot. Po jo të gjithë kanë parë kështu si ju, zoti Boçi, ja, pak kënaqësira janë shprehur edhe në publik. Zoti Dash Sula për shembull, Dashnor Sula mbrëm në studion e CNN ka shprehur hapur që nuk ka qenë dakord me këtë lloj bashkimi. Po ashtu dhe zoti Murrizi në një reagim të gjatë në Facebook, sipas tyre është sënuar institucioni i votës. Tani në këtë rast besoj që ju po më pyesni mua dhe po merrni përgjigjen time. Përgjigja ime nuk vjen për arsye të reagimeve tjera. Jo, thjesht dua të them që pa kënaqësira ka patur. Kjo ndoshta është si shtesë e pyetjes që u bëra. A ka pa kënaqur? Dhe unë këtë po thoja, që sigurisht ka, në politikë ka sikurse ka qëllime të larta për te individuale, rregullohen me karrierat personale. Secili ka dhe atë vazhdimsinë e karrierës, kërkon stimulohet të jetë në një pozicion në preferuar të ti në një detyrë shumë të lartë, ku ai të jap kontributin e ti si pas e investimit që ka bërë. Dhe kjo është e drejta e gjithë secilit dhe nuk duhet të refuzuar në asnjë moment. Dhe në rastin kur shprehin qëndrime të tilla, sepse edhe diskutimet që ne kemi bërë në kryesi, kishin bënin pikërisht me këtë gjë, që mos ketë hatërmbetje, që rruga e gjetur të jetë në shumicën e saj e pranuar nga pjesa më e madhe e antarëve të kryesisë, por dhe antarëve të Partisë Demokratike në funksion të qëllimit tonë për bashkët. Që ka qëndrime tila është e natyrshme, sepse ne i kemi pranuar qëndrime tila, madje këto janë të sankcionuara në statut, por dhe në mënyrën si ngrihet debatin Partinë Demokratike dhe në Këshillin Kombëtar dhe në kryesinë e Partisë Demokratike. Por në këto momente nuk mund themi që të shkelim votën për të dalë në një zgjidhje e cila na shërben të gjithëve ne, ose dikujt i shërben në mënyrë pragmatike. Jo, ne kemi gjetur atë zgjidhje që kënaq të gjithë palët në një proces ku kërkohet vazhdimisht ajo me cilën na kanë goditur për gjatë këtyre dy viteve. Ka qenë bashkimi, gjithmonë që kemi dalë në studio, karta më e fortë e opinionistëve që janë majtas apo e gazetarëve që duan debatin, na kanë thënë gjithmonë që ju jeni një grup dhe jeni një luftë të brendshme brenda Partisë Demokratike dhe si të tillë dukeni të pafuqishëm për të bërë luftën e madhe me Ramën. Ndërsa sot që ky fakt, ky argument ka rënë, kjo kartë ka rënë, ka përcehet në debate ose vjet theksi në debate tilla, po, shumë mirë, ka debate tilla, janë të drejta që gjithë secili të ngrej opsionin dhe ka këndvështrimin e ti, por unë po them dhe po theksoj dy gjëra. Dispozita e vonë ose e miratuar është kalimtare si dispozit dhe nuk jemi në situatë klasike të zakonshme, jemi në situatë të pazakont, nuk thashtë të jarë zakonshme, së është tjetër gjë jarë zakonshme, dhe ne kemi gjetur një zgjidhje e cila unë them që është adekuate me situatën, është një zgjidhje që na shërben, i shërben dhe bashkimit grupit parlamentar më tej, por edhe fuzionit të ngushtë të Partisë Demokratike, fuzion që nisë në pjesën e drejtimit partisë dhe shpërndat pastaj në bazën e Partisë Demokratike, që unë e kam thënë gjithmonë është më avancuar duket se drejtimi partisë, sepse ajo tashmë e ka pranuar dhe e ka realizuar bashkimin. Dhe kjo gjë tregon që ka pas një horizont pritës shumë të madh edhe nga opinioni publik, por edhe nga baza e Partisë Demokratike. Dhe efektet e këtij bashkimi ne i prekëm datën 20 shkurt. Nuk është se ne shkelëm votën. Dhe një herë unë
e di atë votën individuale. Ne votën e kemi respektuar dhe respektojmë gjithmonë Partinë Demokratike. Thash, dispozita është kalimtare për periudhën tranzitore të situatës që kalon Partia Demokratike dhe vota është respektuar sepse në një vendim në kryesi, propozimi është për cilë këshillit kombëtar. Dhe këshillit kombëtar ka vendosur me votë. Ka pasur dhe vota kundër, 5 apo 6 vota kundër, mund të ishin dhe më shumë vota kundër, dhe gjithsecili që e votën kundër ka drejtën e tij dhe arsyetimin e tij për ta argumentuar votën kundër. Këto janë gjëra normale në një parti ku lejohet debati, një parti që është demokratike jo nga emri i saj, por demokratike në mënyrën si ajo funksionon. Edhe diçka e fundit, zoti Boçi, lidhur me aksionin opozitar, në materialin para se të nisim këtë bisedë së bashku, zoti Bardhi është pyetur edhe për funksionimin e parlamentit, aksioni si do të vijojë dhe ka thënë që jemi të gatshëm për gjetjen e një zgjidhjeje se si mund të funksionojë parlamenti, si të rregullohet situata aty. Sipas jush, cila është zgjidhja? Shumë e thjeshtë është zgjidhja. Spari është pranimi i bashkëdrejtimit të Komisionit të Reformës Zgjedhore me drejtën e vetës, me përfaqësitë përcaktuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Dhe e dyta është kthimi pas mbrapsht i ligjit për komisionet hetimore dhe ngritja e menjëhershme e komisioneve hetimore. Dhe këto janë kërkesa, madje nuk është sekret ta them këtu, të miratuara, jo shumë në mënyrë gjurmshme, por në mënyrë jo thjesht edhe të heshtur edhe nga faktori ndërkombëtar, të cilët bëjnë atë trysninë e tyre dhe kërkojnë që majoranca të reflektojë për të dyja këto element, por sigurisht duke konsideruar edhe kthimin mbrapsht edhe të vendimarrjes për penalitetet ndaj deputetëve që reflektohen në rregullorin e parlamentit. Në gjitha rastet e kemi thënë, rregulloria e parlamentit është miratuar me konsensus, sikurse dhe ligjet e rëndësishme, siç është ligji i komisioneve hetivore me konsensus, sikurse reforma zgjedhore është një reformë bipartizane, konsensuale dhe secila nga palët ka të drejtën e vetës me qëllim që të realizohet një herë të vetme dhe përfundimtare ajo reformë që gjithë qytetarët e kërkojnë që vota e tyre të jetë e lirë, e pa trysnuar dhe pa grabitur, por e shprehur sipas skenari i flagadanëve, bilbilave, zhurmuzve rezultoi suksesshëm apo i dështuar sipas jush, zoti Boçi? Është skenar, nuk duhet flasim për skenar, unë i mshoj shumë okay, kuptimin. Kjo mënyrë e aksionit të themi. Sepse skenarët kanë ngjyrim pejorativ, duket sikur bëhen me qëllime, më thënë, të mbrapshta. Kjo është aksioni në parlament. Ime, jo në emër të smirës publike, por në emër të smirës personale. Nuk janë skenarë, ato janë veprime reaguese të opozitës të detyruara nga arbitrariteti i majorancës. Po rezultuar në sukses apo në dështim, si pas jush? Si? Në dështim apo në sukses? Edhe njëherë, janë detyruara, dhe përderisa janë detyruara nga mënyra si sillet majoranca për të ngushtuar hapësirën mjetike, ato do vazhdojnë, nuk mund konsiderohen siç mund t'i vëmë peshoren e dështimit apo të suksesit, sepse përderisa ne sot kemi një rritje të presionit faktorit ndërkombëtar ndaj parlamentit, deklaratat her pas hersh me tyre që të vendoset normaliteti, nuk janë deklarata që për normalitet që i drejtohen opozitës, por janë deklarata për normalitet që i drejtohen majorancës, se ajo ka mekanizmat për të reaguar dhe për të rregulluar marrëdhënien brenda parlamentit, duhet japi bashkëkryetarin njëkohësisht edhe të bëjë ato ndryshime, t'i kthejmë mbrapsht ato ndryshime që ajo i bëri për qëllime të caktuara. Pra, ai aksion politik, ajo mosbindje civile, nuk mund të quhet fare e dështuar, është një aksion i cili duhet të konkludohet me një marrëveshje politike të vendosjes së ekuilibrave në parlament, por ekuilibrat nuk vendosen thjesht në mënyrë formale, por duke i dhënë opozitës rolin e saj nëpërmjet veprimeve konkrete, dhe opozita rolin e saj e merr nëpërmjet komisioneve hetimore dhe në bashk pjesëmarrjen si bashkëkryetare në komisionin e reformës zgjedhore me drejtën e vetës, dhe sigurisht edhe ndryshimet pasojnë pastaj ndryshimet e tjera në rregulloren e kuvendit. Kështu rregullohet dhe vendoset ekuilibri dhe bashkëbisedimi në parlament. E pyetja e fundit fare, zoti Boçi, grumbullimet, mitingjet e vogla, le të themi, tek ajo që është cilësuar si rrugica e shpresës, do të vazhdojnë?
Sigurisht, ato mitingjet që ju i quani të vogla, ndoshta nga ana e raportit me 20 shkurtin, janë bërthama i 20... Nuk ishin asnjë konotacion negativë. Jo, jo, e kam për fjallet, jo, e kam, nuk e kam për ju, e kam gjithmonë për publikun, të lutem. Okay. Thënë, nuk e kam fare, e dia dhe pozitivitetin, edhe këtë e them me sinqeritet. Por, unë dua ta përcjell ke publiku që ti transmetoj rëndësinë e këtyre gjërave që transmetohen ose duken si të vogla, por që janë bërthama e asaj revoltës madhe dhe e shprejes së një qëndrese pa ekuivok të demokratëve ndaj veprimeve dhe goditjeve që janë bërë ndaj Partisë Demokratike dhe leadershipit të saj. Dhe gjithmonë dhe para se ndodhte 20 shkurti, e kemi thënë dhe përsërisim, e vërteta atyre protestave nuk matet tek numri i njerëzve që vinë, por tek shpirti dhe zemra dhe qëndresa e tyre, e cila vazhdon dhe do të vazhdoj, e cila provon pas të gjitha të mbështetje dhe përkraje qytetare që u reflektua dhe që u provua dhe e kanë efikasitetin e tyre, kanë mesazhet e tyre të forta. Sot jemi në situatë, sigurisht, unë e kam thënë lufte, jo thjesht betejë, dhe kjo luftë duhet të konkludohet me fitoren e pluralizmit. Nuk është fitore individuale as e në grup e Partisë Demokratike, e pluralizmit, është fitore për çdo qytetar. Lirimi i drejtuesit, i kryetarit të opozitës, është i bënder shoqërisë shqiptare, pluralizmit i bënder politikës shqiptare, i bënder edhe drejtësisë shqiptare, që ajo të filloj të paktën të fitojë një lloj besueshmërie tashmë të rrëzuar në tokë nga mënyra se si ka vepruar politikisht me opozitën dhe në mënyrë specifike me kryetarin e Partisë Demokratike. Zoti Boçi, ju falenderoj shumë për intervistën. Dhe unë ju falenderoj shumë.